Kryeprokurorin e ki shok edhe ai nuk të heton ty. Ja, mara, është e Unë i bëj thirrje prokurorisë me hetu këtu, sepse kjo është vjedhje klasike, zotni. Këto, o, Ale, nuk e ke po, po ti je mësu me vol me të pavërteta. Ndëgjo. Mërë, ku i ki faktet? Veç ndëgjo. Po veç që faktet. Kontrata me, une i kom adresu kërkesë edhe qeverisë. A janë çto dyja që për publikun, që për publikun, dhe publiku e di fort mirë. 349 euro i njëjti grup i ka kushtu termokosit. A ki ti fakte që kjo është 2899 euro i ka jo, kushtu. Jo, po, Alel, a ki fakte që është përkrahës i LDK-së? Çe, çe. Po, Alel, unë e kam po këto, po ti as nuk e ke po, po ti je mësu me vol me të pavërteta. Ndëgjo. Mërë, ku i ki faktet? Veç ndëgjo. Po veç që faktet. Kontrata me termokosit. Kjo është hajni klasike sa ke boti. Unë e kom Kjo është hajni klasike. A ka qenë në prokurim publik? Ti po vazhdon me thonë që Blerim Isufajn, kryeprokurorin, e ki shok edhe ai nuk të heton ty. Ja, mara, është Unë i bëj thirrje prokurorisë me hetu këtu, sepse kjo është vjedhje klasike, zotni. Këto, o, kjo është vjedhje klasike, o, Xhafer Gashi. Kjo është vjedhje klasike, marrë do të më tarë. Marrë do të më tarë. Okej. Marrë do të më tarë. Mashtru. Faleminderit, Jo, faleminderit. Hajn klasik. A muj me vazhdu me pak? Qysh s'po të vjen? 349 euro termokosit, 2899 euro ty. Faleminderit. Pse? Ta s'ka i pensione, pre ta Po, saraj. Jo, jo, s'ka i pensione. Halil. Ne ke E vjedhë the komunën, pjesën zotri. tënde. Jo, E ke vjedhë zotri komunën. Lele ta përfundoj. Ko- Lele ta jo, përfundoj, me- ta jap fjalën pastaj. Po, Ta që jap ku i ka fjalën letra? 30 Që ku i sekonda. ka dëshmi? Okej, e Kontrata- ka kohën e vet.